Me zotin Kreshnik Osmani, ekspert njohë shumë të mirë të marrëdhënieve ndërkombëtare, ndajmë sot një bisedë në lidhje me këtë konflikt që vijon dhe cilat janë hapa që paralajmërohen më tej edhe sipas asaj që thot shefi i CIA-s William Burns, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit shumë për kohën, zoti Osmani. Kur shefi i CIA-s thot që ka një rrezik real për përshkallëzim edhe më tej të këtij konflikti, duke nënvizuar që as Izraeli dhe as Irani nuk e duan, kush e do një konflikt më të zgjeruar atëherë? Ti bjem shkurt apo gjatë? I bjem shkurt njërë që ti marim qështjet me ratë pas taj. Situata ndryshon nga momentin moment, situata ndryshon nga dita në ditë, situata ndryshon nga ora në orë. Pse? Sepse janë zhvillimet në teren, ato cilat diktojnë kursin apo intensitetin e deklaratave, qoftë nga Washingtoni, qoftë nga Teherani, qoftë nga Izraeli. Sigurisht, ajo që është shumë e rëndësishme të kuptohet është që në këtë moment, më pak të interesuarit për një zgjidhje, për një zgjerim të konfliktit, janë edhe Amerikanët, edhe Iranianët. Amerikanët shkojnë drejt zgjedhjeve në 5 nëntor dhe nuk duan një përshkallëzim në lindjen e mesme. Iranianët nuk duan një përshkallëzim në këtë moment, edhe pse janë të vetëdijshëm se përshkallëzimi do të ndodhë pasi Izraeli do të përgjigjet, sipas gjasave ka marrë vendim, është marrë një vendim në Tel Aviv për të goditur. Pse po e peshon kaq gjatë këtë kundërpërgjigje? Kush? Izraeli. Izraeli? Po. Po e peshon Irani. Po e peshon Izraeli. Izraeli, pikërisht unë aty po ju vija. Izraeli dhe Benjamin Netanyahu është më interesuar në këtë moment që konflikti zgjerohet. Një, sepse ai ka interesin e pushtetit të brenda dhe llogaritë e tij të brendshme politike, ka interes që të ketë disa fronte dhe të harrohet çështja e Gazës ku po ndodh genocid dhe po ndodh shfarrosje masive. Pra, plani i Netanyahu-s është zhdukja e Gazës nga harta. Më pas do të kaloj në bregun perëndimor, më pas kalon Liban, më pas në Siri e pjesën tjetër derisa të zbatohet plani i madh. Amerikanët nuk e duan këtë përshkallëzim, edhe pse i jo kanë dhënë jo tani, edhe pse i kanë dhënë dritë jeshile çdo vendimarrje të Netanyahu-s. Netanyahu e do tani këtë sepse ai e kupton dhe e ka të qartë që lënia e Iranit pas dore në këtë moment mund të përbëj rrezik dhe kërcënim të madh për të. Tani në Gjergji, shefi i CIA-s William Burns bëri disa deklarata që janë goxha interesante, ku lat kuptohet në një farë mënyre apo në një tjetër që Irani mund të jetë shumë pranë armës bërthamore apo është çështje ditësh pranë armës bërthamore. E latë nën kuptohet këtë. Kjo do të thotë se regjistri amerikan është duke luhet në tre fronte. Fronti numër 1, që është drita jeshile për Izraelin, që është e padiskutueshme. Fronti numër 2